Për njëve ajo ishte... Hadhe plashim sërt, hadhe! A bo në Fadil Voglin me përshëndet lutna. Pam se jo. Se kom po si dol në atë kopër po anë të tretën. Si e, a je mirë. Si po ka, a po mje mu. A pe një Suzanën. Por zotën. Kush se një Suzanën? A din sa afera ti kena pos bashkë zemrë jene. Në atë kohë, ha? Me Fadil Voglin, me Ronaldinho, në kaka, në kreta. Në së zbulja. Nuk po do në mu zbulu, jo vesh kjo zemra me, po Maradona i pari o konqo. Unë e për vete kam pas lidhje me ta, me Maradonën, me Ronaldon. Kret këta e kam su futbolin pri zemrë, pi me e zemrë. Po kjo s'po do në mu qelë. A bon me ta bon i pyjtje të lutë na. O si jo. O zote, a di fami shi që ka pas, që ka që ka pas kom për para. Kret shoqe të ma halës, o tranërshën Fadil Vukri ta hongësha, kumën ta hongësha, penalti. Kure jetë kërë Fadili gollë, Fadil Vukri të ongësha, topën e futbolit të ongësha! O, që në gërë... Sinqeresht, apo në të avon i pytje, se për futbol kosovar kështu për me shkuj pe dim që e kini ba fet, ma, po dhjet. A buj me ditë ku është futboli i femna të zemra jene? Po... Më falë që pinoj syzat, më falë. Jo, vetë mërë nërë. Futboli i femna që dy... Pe di që është në fush, dikon po ku? Jo, jo. Ne që dy vite kemi ligën e femrave që da funksionon. U ligën të nejtë shpia gratë gjithë ditën e gatë për bani liga, më obre por zotën. Jo, do të me por zotën. Jo, do të me përcil edhe është liga e femrave, në mirë të organizuar, që organizuar nga Federata e Futbol të Kosovë. E në kanë pulun ato me gratë e mahalë që po dalin me lujta? Ja, janë vajza të reja, vetëm duhet të interesoni më shumë. Vetëm pasira do të mi posë marshi, kuptuhet. Ko prona? A din për shka po thamë, se na femnat së kur dim na me lujt me top o zemër slun, kërkur zemër e me. Ma mi na i kena mësu kretë bashkëve me lujt me top, tash na për vete ku kena me na kërkun. Gjithë jena s'kjesë të gjumë. Ju kanë qurë dhe ju. Po po në stadion pedi, po nejse, veç vazhdo në ju, i shala lonë në të avancojnë futboli femë. Oshtë knasi si mësu si kur nimëson të gjënsit dhe në gjënsit kur kanë sukses edhe është një loj knasi. Unë ju rajë sukses, sinqerisht, ama mi hek stupësat e top, e të ato, ku të lyre në futbol, mi hek stupësat. Si jo për tim që knasia me gollë është e futboli femëna, po qa me bo? Ka të mërmenja. A dhorata dhe gresa, ishin kërë futbolistët mira. Valla i tesha të dhorata i paska bashk për futbol. Dhorata të jopi zemra e me një parë kule? Edhe ty edhe Bleros një parë kule, zemrë me dalë ma inë ma shmet me dalë njeri, shmet, shmet, shmet. Gresa garant nuk e ka po nona vetë kur ka dalë që shto se këse kish lanë me dalë kur njetë. Dora ta desh posht për miro me kom, e aja desh nash miro me kry trupit. A pa muzik? Ti, fat me najbo dikur. Meni bajet, nam pasi pasu njero.
ka saj periudhe kur keni luajtur në Prishtinë, në realitet, sado që ka pas edhe futbollist të nacionaliteteve tjera, është zhvilluar një lloj politike, një lloj invencioni, një lloj motivi i fuqishëm për shqiptarët dhe është vërejtë që po ndërtoni një lloj politike që ka për qëllim edhe synim atë zimi nacional. E keni menduar kështu? Po, mendoj që vetë ndeshjet e kanë treguar atë, edhe si që ceka ma eret në fillim, edhe për të tjeret ishte një ekip simpatike, dhe edhe për të tjeret. Mirë po, duke kaluar kohë... Prej simpatikes dul pak ma... Dhe duke filluar rezultatet e mira që i kishte klubi Prishtinës me gjithë spektatorët e vetë nga gjitha anët. Diçka që vetëm në stadiumet angleze shifej. Është e vërtet dhe atëherë filloj të pengon, dhe ajo dhe në mënyra të ndryshme filloj prej dikun ka viti 86, kur filloj nacionalizmi sërb të inkorporohet në gjitha viset e ish Jugoslavisë, është viti edhe kur Milošević i edhe në pushtet në Partinë Socialiste të Serbisë në atë ku, dhe atëherë filloj edhe ajo të reflektuaj edhe filluan edhe disa padrejtësi. Format të ndryshme të pendimit. Format të ndryshme edhe prepresionet të ndryshme edhe të lejtarët dhe dikur ka të vanë kur u suprimuan të gjitha në vitin. Në pasaj në konkurën kam shkuar nga Atëherë u suprimuan kushtimisht të gjitha të drejtat e shqiptarëve. Po këtu kulmin e mbriu ndeshja kundër Crvena Zvezdës, 3-1 në Beograd. Eho, eho, tha një për i thirë një në Verhozës, jo kështu, jo, të gjitha format me pëngu futbolin. Kjo ka qenë një ndë ndeshjit ma domethënë se, me qenë se është të vërtit, atë ditë kure kemi poshtur në Zvezdë në Beograd, ka qenë ditë lidhja në Verhozës. Koincident. Koincidencë. Ju s'keni pas faj, asaj? Jo, jo, jo. Dëmonë, mirë po në EHO, është simpatizuar në gjitha stadiumet e botës. EHO, EHO. Mirë po në rastin të, kanë qenë mjaftë shikus në Beograd, dhe pas këthimit kanë filluar t'i arrestojnë natën në për shtëpi, dhe disa prej tyre kanë morën me njerë nga 60 burgim, Disa vetëm biseda informative të famshme të asaj kohë. Të gjitha këto ishin paralajmërive edhe për kurrizin tuaj, edhe si futbolist. Pse po luani mirë, pse jeni kaq të lidhur me shqiptarët tuaj e kështu? Filluan pastaj edhe në për stadion edhe në Prishtinë, që në mënyra të ndryshme të reflektuan ato dhe pikëspori mendoj që dal nga dal edhe në vend të fundi... Po shihej, gjithë shka e organizuar kundër klubit Prishtina